Ju përshëndesë ndërruar shikues të ArtMotion nga stadiumi Bajram Aliu në Skënderaj. Ndeshja e javës 6 në Albi Mall Super League, Drenica Trepsha 8-9, dy skuadra që tradicionalisht kanë treguar futboll të bukur kur janë ballaçuar me njëra tjetrën. Megjithatë, si vjet nuk e kanë nisur mirë sezonin as Drenica as Trepsha 8-9, sidomos ekipi nga Mitrovica që është ende në kërkim të fitores së parë pavarësisht performancave të mira që ka pasur. Fillon ndeshja në Skënderaj, Drenica Trepsha 8-9. Atëherë kur kishte rënë nga Superliga, shohim aksion i parë. Christian Barr, rasti 100%, 1-0, goli më i shpejt i këtij sezoni në Superligë, sekonda e 19. Ky ishte momenti i diskutueshëm duket. A ka mbajtur në onside. Ja, ky ishte momenti. Që është cilësuar në offside. Christian Barr në tjetër sulmon për Trepshën 89. Ja, një goditje e ulët e papërshtatshme, topi po shkonte në port dhe shpëton Drenicën Arlis Shala. Rasti i parë rrezikshëm për Trepshën 89 minuta e 15. 2-0 fitonte Drenica me golat e Rapos dhe Zabërgjës. Ja, një goditje nga distanca, por mbi port shkon. Ndryshe shumë e mirë nga Augustin që jep mundësi të kundërshtojë Trepshës 89. Christian Ba e sheh vendosjen dhe daljen e portierit, por nuk synoi goditjen. Shikoni çfarë asistimi e bën për Sekiraçën. E ndërtoi këtë gol Christian Ba. Përveç që po shënon edhe po asiston në Superligë, Sekiraça realizoi, por nuk e pati të vështirë. Asi krejt punën e kreu Christian Ba. Minuta 24. Aguiar. Çfarë gabimin nga qendër mbrojtës, shikoni në qendër të zonës është krejtësisht i lirë, goditja Christian Ba, 2-0, arrin të realizoj, ja çfarë instikti ka silmuesi i Trepshës 89, me të parën e qëlloj topën e nuk ja fali gabimin për djerit Arlis Shala. Dy gola nga Trepsha 89 brenda 4 minutave. Sikur në stërvitje për momentin bëluan Trepsha 89, aqë letësh duke e marrë këtë ndeshje. Oje kanë me të nëtonë me të majtën Hoti. Ka dalë keqë, shumë për portieri. Muja ishte ajë që nuk e ndali topi mirë dhe ndërshkohet. Koksi realizon për 1-2. Super ndeshje në Skënderaj. 30 minuta, 3 golat realizuar. E që në fakta 3 erdhën brenda një hapsire prej 6 minutave. Christian Ba. Një goditje pa përshtatës me kësa radhe ndalë Shala. Sahiti. Ka dalë për tjeri shokesh, mund të shënohet goli tretë, jo. Nuk e ka kaluar vijë në fundit. Aguiar ishte kësa radhe për tjerë për Drenicën, pasi Arlis Shala ka bëjrën. E shëshrojnë me ovacione tifozit këtë mundësi, presin gol sigurisht. Të shohem si të të përgjigjet. Osman Mziu, goditja mjaftë e mirë, por e ka ndalë për tjeri Donat Kaqiu. Në shfarë gabime aty nga portieri, topi ka kërcyer, goditja e Koksit, 2-2, barazohet rezultati, arrin të ndërshkoj mjaft mirë. Koksi goli dytë sot për të. Portieri Donat Kaqiu kishte prekur topin me dorë besoj dhe u ndërshkua. Sekiraçën, Sahiti. Arke mjaft mirë në zonë nga Sahiti, mbajuan dhe mbrapa ti ishte Nimani që qënë topin në rjeta, po ishte një futbolist tjetër i 89 që realizon për të kthyer avantazhin. Duket Dushi ka realizuar. Dy gola të shpejtë në pjesën e dytë. Ti Peci, super pasim është ky. Rasti për golin e katërt, ideal është për Gashin Gjua në ulët. Christian Barrës që për ende ka mundësi, nuk e gjen portën. Nuk e gjen as golin. Një mundësi tjetër e shpërdoruar nga Trepsha 89. E shojmë a do t'a shpëtoj Tahiri nga disfata, goditja është dobët. Sempeta, jo i sigurt në këtë intervenim. Ska offside për Ramonin, goditja ka pritër për tjeri Shalja. Isha më shtypin që ka bërë të qëta zëvendësimit. Shojmë Christian Ba, rasti tjetër për të mbyllur gjithçka, provon të realizoj, mjeshtresht të ka quar topin në rjet për të siguruar Trepshës 89 fitore në parë në këtë edicion. 4-2 po fiton 89 që identik sikur në triumfin e fundi që ka patur në stadiumin Bajram Aliu. Ramani, sa mirë për Nimanin. Shohim goditja për 5-2 realizon edhe Gashi. Edhe ati vjen në radha për të shënuar në listën e realizatorve. Me të shihet nëse goli është i rregullt apo jo. Por për momentin është 2-5.
5 gola për 3 pikët e para të sezonit për Trepshën 89.